ish ministri Lefter Koka. Është zhvilluar seanca, i ka qenë i pranishëm, por në një moment është larguar, thuhet drejt spitalit. Si është e vërteta? Atëherë që nga ora 9 e ditës së sotme, gjykata e posaçme ka nisur shqyrtimin e kërkesës së prokurorisë për dërgimin për gjykim të dosjes penale që lidhet me atë që konsiderohet si afera inceneratorit të Fierit. Në kuadër të këtij hetimi penal janë marrë të pandehur disa persona, përfshirë ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka dhe ish-deputetin socialist Alçi Vllakosi dhe zyrtar dhe ish-zyrtar të tjerë të institucioneve të ndryshme, përfshirë edhe biznesmen të ndryshëm. Duhet theksuar se ditën e djeshme ish-ministri i mjedisit Lefter Koka u përballë me gjykatën e posaçme, e cila ka vijuar shqyrtimin e kërkesës së SPAK për dërgimin për gjykim të dosjes penale që lidhet me inceneratorin e Elbasanit. Për gjatë një seance që zgjati më shumë se 6 orë, ai kërkoi pushimin e akuzave penale dhe u rikthye ditën e sotme në seancë duke këmbgulur po ashtu pushimin e akuzave. Por një moment, për shkak dhe me argumentin se nuk ndihet mirë nga gjendja shëndetësore duke pretenduar se ka probleme me zemrën, sikur se ka argumentuar edhe më herët, kur është transferuar disa herë, jo vetëm në spitalin, pra në qendrën spitalore të Burgjeve, por edhe në spitalin e Durrësit, Lefter Koka këtë pretendim e ka nxjerr në gjykatën e posaçme dhe më pas ka vijuar seanca duke u përfaqësuar nga avokatët e tij, ndërkohë që zoti Koka është larguar, sigurisht përgjatë kohës së qëndrimit në parabogim, ish-ministri i mjedisit është shoqëruar disa herë në ambientet e spitalit ku ka marr ndihmën e duhur mjekësore, ka patur raste kur ka qëndruar i izoluar në spitalin e Durrësit dhe i shoqëruar, pra i ruajtur nga forcat e policisë, ndërkohë raste të tjera ka qëndruar në spitalin e Burgut. Edhe përpara gjykatës ai ka kërkuar disa herë zbutjen e masës së sigurisë me argumentin se vuan nga shqetësime shëndetësore, por deri më tani kjo kërkesë e tij nuk është marrë në konsideratë. Ndërkohë sa i përket seancës në lidhje me shqyrtimin paraprak të dosjes penale të inceneratorit të Firit, është duke vijuar dhe në këto momente për shkak se bëhet fjalë për një numër të madh personash të pandehur, të cilët do të japin argumentet e tyre përpara gjykatës. Ditën e djeshme, gjykata e posaçme nuk mundi të marrë dot një vendim duke konsideruar çështjen voluminoze dhe vendosi ta shpall vendimin e saj në datën 21 shkurt, ndërkohë që pritet të vendoset ditën e sotme nëse do të ketë një vendim për kalimin për gjykim ose jo të dosjes penale apo do të jepet një datë tjetër për ta shpallur këtë vendim. Klodi, faleminderit për gjitha informacionet e përcjella në studio.